Mendonin se duhet kryer zgjedhje, të cilë nuk e dinë se do të kryen Bullgari. Edhe atje ka opcione ndryshe, opcione prolindore pre propre ndimore. E dyta, të bisedohet, nas një strukturë bisedave prej na dhe qitë e këndej që ka bisedu Vëmëroja, nuk ka pas dhe i finalizim sukseshëm. Pra, lirisht analizoni nuk do të gjeni as një negociat cilën ato i kanë fillu dhe i kanë përfundu me sukses. Ato zakonisht bisedojnë që mos zgjidhin probleme. Ato i kam vetëm një fasadë të arsitim. Pra, unë nuk jam shumë i sigurt, bile as pak nuk jam i sigurt se është kjo e mundshme. As ma shumë kur thuhet, edhe pas gjedhe në Bullgari me kush që të kemi një udhëtesi të moderuar, atje do të bisedojmë dhe sërish prap do të bisedojmë për kornizën kushtetuese. Ajo është sikur të thuni drejt për ne do të bisedojmë që asnjëherë mos bisedojmë. Ose për asnjëherë mos merrim një vesh. Si e keni parë deklaratën e presidentes? Presidentja është një profesoreshe merituar, kolegeshe ime edhe mike ime, ka qenë, por edhe do t'jenë, por tash nuk jam mike e saj, me siguri. Pra, e cila ka një dos të nacionalizmi cilë ne kemi mendua se ka të aktruar dhe akoma mendoj në drejtim se është ashtu, por e tani ka hynë në lojën të cilën ne kemi e flasim gjerë tani dhe një profesoreshe fakultetit del dhe thot është çështje e përcaktimit dhe bindjes personale si do të përmendni emrin dhe është çështje e drejtave dhe lirive njerëzore. A më bash lidhje nuk ka as pak ajo punë, sepse oficialisht ju jeni detyruar ta përmendni emrin oficial, privatisht askush, edhe qoftë president apo kryeministër apo ministër, kërkush nuk mund detyron përmendni emrin kushtetues apo emrin oficial që ne keni. Por deli ju në emër të bindjes personale, në emër të lirive dhe drejtave njerëzore, duke përfshirë edhe traktatin evropian për drejtat e njeriut ku thirret edhe disa akte të Kombeve të Bashkuara dhe të shkelni një marrëveshje specialist siç është ajo me Greqinë, pra cilët kanë prioritet në raport me marrëveshjet gjenerale, pra është ose frikë, ose papërgjegjësi, ose premtime cilë t'i keni bërë gjithkohë dhe tash nuk guxoni t'i shkelni. Qa të ndodhë në tashme, për shumë në qëse në vazhdimësi ju vazhdoni t'a përmendni këtë atë, e do t'hapni një problem serios, sërish me Greqinë, pra. Duhet këthemi, pritni, pra kujdes, ne presim zgjidhet problemi me Bullgarinë, kurse sërish hapet problemi me Greqinë zgjidhu para 6 viteve. Pra është me të vërtetë bytje një kod mental i cili seriozisht duhet të analizohet.